Ndërkohë që procesi i votimit ka përfunduar, mua më është bashkuar për një intervistë nën kryetari i ri i Partisë Demokratike, zoti Kreshnik Çollaku. Zoti Çollaku, jeni i emocionuar, i gëzuar për këtë post të ri, pa them në strukturat e partisë? Kemi korrekt, procesi i votimit duhet të jetë duke mbaruar, ka përfunduar, le të presim, shpresojmë që të marrë besimin e qytetarëve. Patjetër që në karrierën çdo politikani do të ishte një moment i mirë. Në timen aq më tej për të cilën jam mësuar të ngjis shkall-shkall, grad-grad, thuajse kam prekur çdo funksion apo nivel në politikë, nga i më i thjeshti kryetar seksioni e pastaj më tej për degë më radh. Kështu që është një arritje sigurisht. Do ju kënaqte më shumë po sikur ky proces të kishte qenë ngar, ju të kishit garuar me dikën dhe jo thjesht të merrshit vot besimin, pra se dim që në Shqipëri nuk para ka shumë pak nga ata antarë që janë në strukturat e poshtme që t'i dalin kundër kryetarit. Jo në fakt. Jo në fakt. Ka po, ka qenë në statutin e partisë për bashkëkohët që këto janë propozimet të kryetarit, por patjetër ne shtrohesh një votë pro ose kundër të fshet. Secilin kutinë e tij të votimit, edhe po të ishim me rival, edhe po të ishim në po ose jo, ka të mundësinë ose ta konfirmosh ose ta rrëzoj propozimin. Kështu që prandaj ju thash të presim rezultatin. Megjithëse mendoj që edhe shpresoj sigurisht të besimi i demokratëve dhe i antarëve të shtetit kombëtar. Patjetër është një moment i mirë, po patjetër është shumë përgjegjësi. Unë kam të qartë se me çfarë kohë kjo ndodh. Sfidat janë të shumta, qofër mua personalisht, qofër gjithë stafin në ekipin e ri drejtues për Partinë Demokratike, përballë qeverisë, përballë problematikave të shkuara që kemi patur dhe kemi, vazhdojmë kemi edhe brenda vetes. Sfidat që ne presim përballë, sfidat e mëdha që ka vendi, sigurisht perspektiva e përballje elektorale dhe patjetër për të përmbushur atë mision që ka Partia Demokratike të jetë forcë shumicë dhe qeverisë së vendit. Zoti Çollaku, në 2019 kur Partia Demokratike dogji mandatet e deputetëve dhe bojkotoi zgjedhjet lokale, pati një krizë të marrëdhënies së saj me partner strategjik në atë kohë dhe ju deshën kohë që të rikuperoheshin marrëdhëniet. Bojkotimi ose mosmarrja pjesë në zgjedhjet e Kukësit a tregon që nuk kemi marrë mësimin e duhur nga ai akt? Jo, sigurisht aktin që referoheni pa dhënë soi disa momente jo të lehta me partnerë strategjik. Dhe mbase nuk jam i vetmi mbase as i fundit i cili i rikthehemi në mënyrë kritike atë momenti. Në fakt dhe në atë kohë po të kishim dëgjuar partner strategjik, mund të kishte funksionuar historia më ndryshe. Po është histori e kaluar. Rëndësishme është secili ka nxjerrë mësimet e veta nga ngjarja. Çështja e Kukësit sot është një çështje krejt tjetër që nuk ka lidhje me vendimin. Çështja e Kukësit është një shfarë është e kotë të fshihemi pas të prodhojmë vërtet atje. Vërtet njerëzit e dinë si janë, një parti e coptuar, e masakruar nga brenda, nga jashtë, ka këto vështirësitë e kolaudimit të mirë të gjërave. Sidomos kur kanë procese siç ju e dini që edhe u zhvilluan në Kukës përpjekje për të shkuar drejt kandidatëve përbashkët eventualisht që e patu rrëzuar në sekondën e fundit. Kjo patjetër e le të dëmtuar qoftë mundësinë, por patjetër edhe mund të rrezikoj pak shumë edhe rezultatin e zgjedhjeve. Po do të mbështesni ju kandidatin e opozitës në Kukës? Ky është prapë një vendim që do ta marrë Partia Demokratike të degës Kukës. Ata vendosen nëse, pra, në çdo rast ka qenë një vendimmarrje e tyre, edhe në rastin e propozimit, vetë propozimit si kandidatura të përbashkëta, dhe në rastin e mos kandidimit të rast, dhe në rastin nëse do ta mbështesin apo jo kandidatin e të regjistruar për LSI-n me emër 3, është vendimi i Partisë Demokratike dega Kukës dhe Demokratëve të Kukësit. Ne do mbështesim qëndrimin e tyre. Dua ta arrit theksoj atë çfarë kryetari i partisë e tha në fjalë, në çdo rast, në çdo mundësi, kjo është hera e fundit që ndodh. Pra kemi bërë një precedent të tillë në 14 maj, për shkak të situatave që ndodheshim, kryesia e partisë në atë kohë vendosi që t'ua lidh vendimmarrjen kryesive të degëve, një pjesë e madhe e tyre preferuan të mos nxjerrin kandidatë rival për të mundësuar diku apo atje rotacionin politik brenda bashkive. Në shumicën e rasteve nuk ndodhi. Imagjinoni me atë bilanc, as kjo përpjekje jona ekstreme, do të thonë, duket se nuk funksionoi, duket që problemi është diku tjetër. Kështu që kjo rasti Kukësit rikonfirmon atë që tha zoti Basha, është hera e fundit që Partia Demokratike bën këtë lloj sakrifice njerëzore, vetë kjo
dhe politike dhe lejon këtë hapësirë siç ka ndodhur këtë radhë. Zotë Çollaku, me pjesën tjetër të deputetëve të Partisë Demokratike, çfarë marrëdhënies do të keni, qoftë institucionale, por edhe sa e marrë shkasa e kanë fjalën për në parlament, duke qenë se dy grupimet të Partisë Demokratike janë bërë bashkë për të unifikuar aksionin opozitar. Do t'i mbështesni ju komisionet hetimore që ata do të propozojnë edhe rikonceptimin e komisionit të reformës zgjedhore? Patjetër, me gjithë kolegët deputetë të Partisë Demokratike kemi miq, kemi bashkëpunëtor, nuk shoh, kemi pasur qëndrime dhe mendime të ndryshme në procese të ndryshme. Por mendoj që kjo nuk sjell asnjë lloj paragjykimi problematike nga ana jonë. Patjetër, kur ka kërkesa dhe patjetër duhen kundra kësaj qeverie duhet të ketë sa më shumë opozitarizëm brenda parlamentit, jashtë parlamentit. Patjetër, në parlament ka shumë hapësira dhe mundësi për të kolauduar dhe për të forcuar betejën opozitare, e cila, ti jemi fare sinqertë dhe publiku tani më e di, nga betejë e brendshme pas një lloj kursimi dhe vetëpërmbajtje dhe etike, është dëmtuar betejë gjithësisht opozitare dhe në sallën e parlamentit. Ju keni të freskëta skenat kur një deputet demokrat shtyn nga foltorja një deputet demokrat, siç është rasti i Berishës me Alibein. Kemi të freskëta ngjarjet kur zoti një deputet demokrat nga foltorja akuzonte si peng sekretarin e përgjithshëm zotin Bardhin e tyr. Jeni dëshmitar të ngjarjeve se pastaj Bardhi akuzonte dikë tjetër për si korruptuar. E kështu me radhë. Dhe them me gjitha kjo, patjetër që e ka lënduar betejën opozitare, e ka shteruar energjinë, ka qenë një platformë shumë e mirë, komode për qeverinë që të bëj çdo lloj marrëzie në këtë vend. Mendoj që është një moment që të paktën në këtë nivel, këto të ndalen dhe të fokusi të jetë çfarë qeverisja e korruptuar deri në dhëmbë Edi Ramës, alternativat para qytetarëve dhe patjetër këtu nuk ka pse se të harxhojnë energji më, është irracionale të harxhojnë energji më në Shernajën, në lagu brenda opozitës, dhe aq më tepër pastaj në sulme, në paragjykime apo në linçime publike apo bullizime publike, siç ka ndodhur në këto raste që u thash. Zotë Çollaku, faleminderit. Faleminderit. Ishim me zotin Çollaku, i cili është në listën e nën kryetarëve të Partisë Demokratike në strukturat e reja. E qartë, faleminderit Mariglen, falenderojmë edhe zotin Çollaku për këtë intervistë drejt për drejt.